Jemi sërish së bashku këtu në Ditajo, në është momenti për të komentuar edhe realitetin politik këtu në Shqipëri dhe kemi se për çfarë themi, vim pas një ditë të enjtë e cila kishte mjaft aksion politik apo jo. Po, mund ta quajmë kështu, pse? Mund ta quajmë kështu. Dhe si gjithmonë mbas të enjtës vjen e premtja dhe ne duam të diskutojmë bashkë me Dorian Kodrën këtu në studion tonë, producentin e CNN, pikërisht këto situata që kemi përjetuar gjatë ditës së enjtë. Kishim bllokimin e rrugëve në 12 qarqe në Shqipëri, patëm natyrisht akuza kundër akuza, ndërkohë ngrihet një qeveri tranzitore si, ose më saktë propozohet nga opozita me 10 pika kryesore, ndërkohë kryeministri thotë burg për ata që do të bllokojnë rrugët kombëtare. Pra, si mund ta përmbledhim me pak fjalë atë çka po ndodh aktualisht në pikën ku jemi tani më në politikën tonë? Atë ditë pas dite situata politike po ngarkohet. Po ngarkohet më shumë tension. Pam dje që në 12 qarqe Partia Demokratike dhe LSI-a dhe aliatët e tyre i gjetën njerëzit që shkelin ligjin, dalin rrugë, bllokojnë rrugët pa leje nga policia dhe të krijojnë tension në të gjithë vendin. Është pikërisht ajo që kemi thonë që është një demonstrim force. Nëse dëgjojmë çfarë thuhet nga majoranca për atë që do të ndodhë në 30 qershor, është fakti se ato të gjej Partia Demokratike, LSI-a dhe aliatët e tyre njerëzit që të dalin dhe të blokojnë qendrat e votimit, të dalin dhe të blokojnë zgjedhjet në 30 qershor, kam përshtypjen se ajo djeshme ishte një përgjigje që duhet lexuar mirë nga majoranca. Pikërisht për t'i thënë që po, këto forca opozitare, kaq të vjetra sa janë, kanë potencialin që po të shkaktojnë po dhe nuk thotë që do të bllokojnë qendrat e votimit, kjo do të ishte skandaloze, katastrofë, që shkojnë të bllokojnë qendrat e votimit fizikisht me njerëz, ata do duhej pastaj arrestuar edhe sepse nuk mund ta bësh një edhe ti nuk mund të bllokosh një aks kombëtar, nëse unë dhe ti do dalim sot ta bllokojmë një aks kombëtar, le ta provojmë, ne mund të arrestohemi më njëherë. Kam përshtypjen që nga ana e policisë është treguar një lloj tolerance, po themi, një lloj tërheqjeje në me që këto janë konsiderohen krime edhe në kodin penal, nuk është se do apo s'do që të jetë kështu. Po ti mendojnë që kjo është një demonstrim që ata do të shkonin dhe të bllokonin shkollat, çerdhet, kopshtet ku do të bllokojnë ditën e votimit duke konfrontuar me njerëz? Mendoj se po. Mendoj se mesazhet që vijnë nga majoranca, nëse e kemi dëgjuar këtë ditë, është se ku do t'i gjeni ju njerëzit që në datën 30 qershor të bllokoni votimet. Dhe që të bllokojnë votimet janë pikërisht këto, të bllokojnë qendra votimit, bllokojnë qendra numërimit e tjerë e tjerë, bllokohet procesi. Të prekin kutit, po themi të rrahin komisionerët, çfarë do të thotë? Se nëse një qytetar do të shkojë të votojë në 30 qershor sepse do të votojë dhe janë zgjedhjet të dekretuara, atëherë dikush i vë dormi këtë qytetar që aty pastaj meriton që të deklaratat deri më tani janë të përgjithshme, janë kërcënuese. Sepse ka një gjë dorë që duhet na shqetësojë ne si gazetarë, kam përshtypjen unë, edhe përgjegjësia që kemi para publikut për të thënë vërtetat se si janë ato. Njerëz mund të ketë budallën që mund të dalin të duan, por këto janë krime dhe kush është i vendosur që të bëj krime, po themi ndaj rendit kushtetues, pastaj duhet përballet me dhe këto lojra provokime dhe tregime force muskujsh midis politikanëve që kanë në bazë interesat e tyre të pushtetit, sjellin një situatë e cila nuk parashikon asgjë të mirë për demokracinë në vend dhe për vendin vetë dhe për popullin këtu. Është folur edhe për 97-ën, që do të ishte një gjë, Berisha dëgjoi që e tha që ja vlen për zgjedhjet e lira, gjithashtu e gjejun të paktën një deklaratë e cila duke menduar se çfarë ishte 97-a, njerëzit se kanë harruar akoma, këto gjëra po kapërcejnë, po themi edhe atë çfarë do të ishte normale në një diskur politik, po flasim tani për çeta. Nuk mund të them se nuk mund ta bëj krahasimin me 97-ën me atë situatë. Nuk e di a është e njëjta apo jo. Jo, absolutisht nuk e di, mund të shkojmë drejt asaj. Nuk mendoj se do të jetë e tillë. Megjithatë, nëse lexojmë shenjat si nga ana e majorancës, nëse lexojmë mes rreshtave të deklaratave të kryeministit Rama, të eksponentëve tjerë të majorancës, nëse lexojmë mes rreshtave të deklaratave të opozitarëve, të Lulzim Bashës, Monika Kryemadhit etj. Për mendimin tim situata po eskalon dita ditës. Dhe ajo e djeshme, bllokimi i rrugëve në 12 qarqe, duhet parë si e tillë, duhet parë si një moment që po shkohet drejt një situate që mund të dalë nga kontrolli. Dhe deadline-i është 30 qershor.
Në 30 qershorën nuk e di, nuk mund të them konkretisht çfarë do të bëjë opozita, sepse opozita nuk e ka detajuar aksionin e saj, nuk e ka detajuar atë që do të bëjë planin e saj. Por po thot ne do të bllokojmë zgjedhjet. Ka një plan mendon opozita apo do ta bëj rrugës? Unë mendoj se edhe nëse nuk e ka, është e detyruar që në 30 qershor, pas gjithë këtyre deklaratave që ka bërë, pas gjithë këtyre demonstrimeve të forcës, nuk mund të tërhiqë dhe të bëjë sikur nuk ka ndodhur asgjë dhe të lejojë një proces zgjedhor normal të 30 qershor. Megjithatë, më e afërta e opozitës është data 11 maj, apo jo, që është thuajse po afrohet, ku kemi parë deklaratat e Zotit Bashë, e cili ka thënë dhe shprehur që do të jetë një ditë ku do të tundet dheu. Pra çfarë do të kuptojmë? Do të tundet vendi. Çfarë duhet të kuptojmë ne me këtë? Është sërish, nëse do ta shohim në të njëjtën këndvështrim, është sërish një përshkallëzim akoma më tej. Sa më shumë ditë kalojnë, sa më shumë afrohet 30 qershori, për mendimin tim aq më shumë do ta shpresojnë edhe deklaratat. E mendon? Dhe duke qenë se do të deklaratat ashpërsohen edhe aksioni në terren do të jetë akoma më i ashpër. Ti ngon shumë si Shqipëria para 100 vjetëve, duhet të thënë, po të lexosh librat e politikanëve shqiptar të para 100 vjetëve dhe kërcënimet që i bënin njëri tjetrit në deklaratat e politikës ditës, duke sikur ka ndryshuar vetëm numri i viteve, por asgjë tjetër, është shumë e trishtë në këtë anë. Që po flasim tani për këtë lloj gjërash në politikën shqiptare. Gazet Bardhi i PD-s deklaron nuk ulemi në tryezë me shkaktarin e krizës zotin Edi Rama. Ndërkohë që të kesh një zgjidhje të kësaj krize, do të duhet ose do ta zgjidhësh në këmbë i bie nëse nuk ulesh në tryezë, ose do të zgjidhësh me telefon. Si bëj? PD-ja thotë nuk duam të flasim me Diramën fare. Çështja e tryezës është për mendimin tim disi më e komplikuar. Ka disa qëndrime ku secila prej palëve paraprakisht mendon dështimin e tryezës, dështimin e ftesave. Ndaj secila prej palëve nuk kërkon të ullë kokën, të toleroj para prakisht dhe më pas të dalë sikur ishte njëra apo tjetra palë që kërkoj tryezën për të mos dalë humbur në publik. Lulzim Basha ka pranuar të ullet në tryezën me Edi Ramën në propozimin e aleatëve të ti për në takimi që patëm me presidentin Meta, parashikohet edhe një tryezë ku të ullet gjithë faktorët politik dhe për momentin pritet vetëm ftesa nga Ilir Meta, organizimi i kësaj tryeze. Dhe Lulzim Basha ka qenë dakord për secilën nga kërkesat e aleatëve të tij. Pra ka lënë të kuptohet që jam i gatshëm të ulem në tryezë me Edi Ramën. Sa mirë. Por duke ia lënë aleatëve propozimin, duke ia lënë presidentit Meta organizimin e tryezës, ai në një farë mënyrë heq nga vetja, po themi në mënyrë tërthorë, heq nga vetja të sikletin e kërkesës, e lutjes ndaj Edi Ramës, që në gjithë të situatë tensionuar do ta bënte atë të dilte me dy qëndrime. Qartë edhe i ashpër edhe i zbutur, e kuptoj. Megjithatë edhe thirrja që i ka bërë edhe ndërkombëtarve apo jo Zoti Basha, pra mos ndëshkoni popullin tim, mos i hiqni vizat, ne do të heqim vizën Ramës, pra. Po, edhe pse u shpreh ashtu ka dashur thotë mos ia vendosni vizat. Po kuptohet. Edhe kjo duhet para, që ne për që vim pastaj mbas edhe shtyrjes e negociatave për në shtator tani më kjo që është pranuar nga vetë kryeministri. Si e shikon këtë marrëdhënie të Për mendimin tim, samiti i Berlinit ku ishte edhe kryeministri Rama ndikoi në ashpërsimin e situatës politike në vend. Përse para pak kohësh të gjithë ndërkombëtarët e lanë Bashën vetëm në aksionin e tij. Asnjë prej zërave të huaj nuk doli në krah të opozitës për të thënë që po, ka drejt që dogje mandatet, ka drejt që del në rrugë Partia Demokratike etj. Ndërkohë që me shtyrjen e datës për një përgjigje për çeljen apo jo të negociatave, sepse ne ende nuk e dim përgjigjen. Pra, nuk pritet në shtator çelja e negociatave, por pritet një përgjigje për negociatat. Po, një vendim mbi. Është shtuar presioni mbi qeverinë. Edi Rama në një farë mënyrë para popullit shqiptar ka një dështim, mori një dështim në Berlin, sepse në qershor të vitit kaluar ai kishte festuar datën e çeljes së negociatave, jo datën e vendimit, po apo jo. Apo ishte propagandë qeveritare asaj kohe, ishte mënyra për të kamufluar, po themi, qershorin e shkuar, ku nuk u çelën negociatat, le ta themi këtë gjë. Propagandë. Vendos një datë madje e pacaktuar, një qershor që do na vi dikur, por Zoti Rama dëshiron të dekoroj katër vet për arritjen e një fitoreje
që s'u arrit asnjëherë, kështu nuk e di nëse ato dekorata tani janë ironike apo mbyllen necesitet, por gjithsesi po jo, ajo ishte një farsë, një gënjeshtër. Dhe sot pa. Pas një viti Edi Rama ka dalë si një njeri që organizoi dhe gënjeu për çeljen e negociatave. Si till, edhe ky distancim nga ana e ndërkombëtarëve. Pra, nota shtyhet nota për qeverinë, mund të jetë pozitive, mund të jetë negative, e vendos Edi Rama në një pozicion akoma më. E vërtet. Megjithatë, qëndrimi i Ramës dhe i qeverisë është që kjo nuk është një notë për qeverinë, kjo është diçka e brendshme, janë zgjedhjet në Parlamentin Evropian, që në fakt janë. Është faktor jashtë më tepër qeverisë. Ata thonë që ne nuk duam që këto zgjedhje, madje Bashkimi Evropian po i shtyn vetë gjërat në mënyrë që rekomandimi pozitiv për Shqipërinë të mos shkaktojë, mos bëhet pra si thua material për fanatikët edhe ekstremistët e djathtë në Evropë, që thonë ja do na fusin dhe Shqipërinë dhe ndoshta fitojnë më shumë. Pra është një mënyrë taktike për të shtyrë gjërat e për të marrë një rezultat më pozitiv, më pro-evropian në zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Nacionalistët, populistët në Bashkimin Evropian do të jenë gjithmonë. Me këtë logjikë i bie që Shqipëria nuk do ta marrë kurrë një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave. Është vërtet që ideja është zgjedhjet bëhen një herë në 4 vjet dhe ky është momenti eksakt në ato 4 vjet kur zgjedhjet ndodhin dhe nuk është jashtë politikës evropiane që këto shmangje, këto vonesa të bëra enkas të ndodhin vazhdimisht. Unë e shoh si një mundësi që mund të jetë realisht ashtu, që ti mund të thua mos u japësh ushqim këtyre ekstremistëve. Ndoshta qëndrojnë të dyja, ndoshta është vërtet që momenti nuk është i duhur për Shqipërinë për t'i dhënë një përgjigje, por ndërkohë në anë tjetër edhe vetë reformat e qeverisë nuk kanë ecur si duhet. Për shembull në progres raportin e fundit thuhet që duhet rezultate konkrete në kundër korrupsionit. Më thoni një zyrtar të korruptuar që është arrestuar pas hekurave. Nuk ka. Duhen rezultate konkrete për zyrtar krimin organizuar. Nuk ka, ndërkohë ne kemi procesin e madh të Sajmir Tahirit, ish drejtorëve të policisë, që ende është pezull. Është në gjykatë, por asgjë nuk ka ndodhur të pasgjat për vitesh. Ka një datë, është duke filluar si proces. Ndërkohë që jemi një vend pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë të lartë, me një prokurorë të përkohshëm. Evropa i di sepse i ka shkaktuar vetë, po themi për shkak të reformës në drejtësi që ku kanë futur duart të gjithë këta ndërkombëtarë, kështu që për gjykatën kushtetuese ata e dinë edhe nuk e marrin si argument, se thonë po e dinë, po do bëhet shumë shpejt se ne e kemi sjell deri këtu. A mund t'i japësh këtij vendi një notë pozitive, një vend pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë të lartë, me një reformë drejtësi të vonuar në pafundësi? Ne kemi folur kaq shpesh për SPAK-un dhe ku është, nuk dim asgjë kur do bëhet, kur do ketë rezultate për të tjerë. Si komenton këto batutat ose shkëmbimin e batutave midis Ramës dhe Haradinaj? Për mendimin tim, të tre shtetarët shqiptar kanë dalë qesharak. Nuk është hera e parë që në sytë e ndërkombëtarëve, në sytë e tuajve, shtetarët shqiptar tregojnë që nuk janë burra shteti, nuk dinë të koordinohen me njëri tjetrin. Por në takimin, përveç, për mendimin tim nuk është negative që kanë dalë fjalët që u diskutuan në sy të Merkelit dhe të Macronit, por qesharake është që tre shqiptarë, njëri ishte pro taksës, tjetri ishte kundër taksës bashkë me presidentin serb Vučić, ndërkohë që tjetri foli, si që duket, mbështeti deklaratat e Macron dhe Merkel për të dukur sa më Europian, sa më pranë tyre. Këto qëndrime dhe më pas debati që u zhvillua, për mendimin tim është tregon nivelin e ullit të burrave të shtetit, nëse mund t'i quajmë kështu. E mirë, dhe mund t'ishte vetuar, në fakt, gjithsesi. Mund t'ishte vetuar, por në fakt debati, unë mendoj, midis Haradinaj dhe Ramës është serioz, tani njëri nga këta dy kryeministra po tregohet i pandershëm me publikun, sepse nuk mund të ketë dy të vërteta, ose është ashtu si thot Haradinaj, ose është ashtu si thot Rama. E për këtë është, prandaj që ai serioz, që në nivel kryeministror në të dy vendet, njëri prej këtyre dy burrave po na gënjen. Absolutisht dakord. Pastaj mbetet çështë shijesh, këtë besojmë. Unë për mendimin tim Haradinaj nuk kishte asnjë arsye të shpikte këtë konflikt, që nga momenti që ai e nisi këtë,
kjo do të thotë për mendimin tim që ai kishte pra, thotë vërtetën. Pra, po thua që Rama nuk po thotë vërtetën. Shiko, unë mendoj gjithashtu të njëjtën gjë për shkak se nga deklaratat e ministrit Gencakaj dje shihej ai po bënte një dallim midis heqjes së taksës edhe heqjes së përkohshme të taksës. Dhe kur Rama thotë që nuk i kanë bërë presion për të heqë taksën, në fakt po thotë që nuk i kam thënë të heqë taksën, por mund t'i kem thënë që ta heqë përkohësisht taksën, dhe këta i kanë ndarë të dy gjëra sikur janë o njëra o tjetra, por në fakt Aradina i mund t'a interpretojë këtë si presion. Gjithsesi dhe ai këtë tha, më bën presion Rama dhe Thaçi më shumë se sa ndërkombëtarët. Dhe i qëndroi kësaj. Mirë, të shikojmë, do të ketë natyrisht zhvillime të gjatë javës që do të vijë dhe do të kemi mundësi të komentojmë të tjera momentet politikës shqiptare me Dorian Kodër këtu studio. Faleminderit që jeni. Faleminderit Dorit. Okej. Okay.